Ende pa filluar mirë sezoni, operatorët turistik në Lezhë dhe rakende vështirë të përmbushin detyrimin ligjor për sigurinë në plazhe. Në nënshkrimi kontratës për stacione plazhi me subjekteve turistike dhe bashkisë, ka si pikë të parë pasjen e një kontrate me vrojtues plazhi. Ky është një shtetësim pasi numri i tyre shumë i vogël, ndërsa kërkesa shumë e madhe. Për këtë sezon janë certifikuar rreth 60 vrojtues, vetëm një e katra e nevojës. Profesuesi i Federatës së Vrojtuesve Luciano Marku thotë se ky profesion nuk vlerësohet nga të rinjt, pasi pronarët e plazheve abuzojnë. Sot, duke qenë se në vërtetën e Lezhës ka një vijë për 26 km, ka nevojë për rreth 200 e ca vrojtues plazhi, ku aktualisht kemi vetëm 60-70 vrojtues që të cilët punojnë vazhdimisht gjatë gjithë sezonit të verës. Kemi një mos interesim të plot të pronarëve. Kjo vjen për disa arsye që nga kostoja, por edhe nga funksioni që kryen vrojtuesit, sepse një pjesë e mirë e pronarëve nuk i lejojnë vrojtuesit që të punojnë vetëm punën e tyre që është vëzhgimi dhe ndërhyrja drejt për drejt për pushuesit, por i ngarkojnë edhe me punët e tjera. Pastaj një problem tjetër është edhe rroga, të cilët nuk mendoj që është një rrogë e mjaftueshme për punën që kryen një vrojtues, dhe mbi të gjitha çunat dhe vajzat që vijnë dhe trajnohen e shikojnë edhe si një mundësi largimi, sepse duke qenë se certifikata që marrin nifet edhe jashtë vendit tonë. Që këta pronarë të mos shpenzojnë shumë para dhe plazhet të mbeten pa vrojtues, të cilët sigurojnë jetën e pushuesve, Marku ka një sugjerim. Ka raste që një vrojnje subjekt nuk e mjafton, vjen përgjetare për 80 meter linare, të cilën një vrojtues e ka si kapacitetin maksimal që ta ushtroj profesionin e tij, kështu që më mira mushme është bashkimi disa pronarëve për të punësuar një vrojtues plazhi. Siguria në plazhe duket se edhe këtë vit do të jetë problem, pasi në pak plazhe janë personat e kualifikuar që mund të ndërhyjnë për të shpëtuar jetë.